Menaxhimi i buxhetit në komunën e Obiliqit është kritikuar nga qytetarët. Ata thonë se duhet të investohet më shumë në krijimin e fabrikave në mënyrë që vendi të ketë prodhime vendore dhe vende të reja të punës. Këtu ka më shumë nevojë për ne për punësim. Me qenë fabrikë, me punu diçka. Jo më sillën për kafe. E disa prej tyre thonë se duhet të ndohet buxhet edhe për kategoritë e personave me aftësi të veçanta, pasi sipas tyre kjo kategori është lënë pas dore. Gjetëri ma tepër milon për parësi edhe milon për parësi këtë një të ndikepure, që ata ka nevoj shumë për shtetin, edhe për komunën, edhe për neve, edhe për krejt. E nga opozita kanë thënë se nuk është duke bërë menaxhimi mirë i financave në komunën e Obiliqit. Sami Ameti, shefi shtabit të lëvizjes vetëvendosje Dega në Obiliq, ka thënë se nuk është duke bërë ndarja i mirë e buxhetit për disa kategori. Ne shumë herë kemi pas vrejtje tona në lidhje me menaxhimin e buxhetit të komunës së Obiliqit, edhe atëherë kur ndohet në formë vetëm në vija trasha, edhe është vështirë të kuptohet se çka do të shkoj ku. Nga shoqëria civile kanë thënë se fokus më i madh për ndarjen e buxhetit duhet të jetë në sektorin e shëndetësisë. Zelushi Kelmendi ka thënë se për shkak të qytetit që gjendet në zonën e Kekut, duhet i kushtohet më shumë vëmendje zhvillimit të sektorit të shëndetësisë. Puna jonë duhet me marrë më seriozisht dhe me investu, sepse ka bërë disa investime në qendrën e miksisë familjare, në analiza, në aparatet të ndryshme, por t'i ofroj shërbime dhe më të mira që ne si komuna Obiliqit mos kemi nevojë të shkojmë në QPUK, sepse tash buxheti në cilën e ka komuna jonë, unë përbësaj që mundet me investu. Por kryetari Obiliqit Gjafer Gashi ka thënë se është duke u bërë menaxhimi i mirë i financave. Ai ka shtuar se meritën e buxhetit për këtë vit do të ketë mundësi të përfshinë të gjitha kategoritë. Pas dëgjimeve publike, debate me qytetarë, kornizën e parë buxhetore, pastaj në kornizën e dytë buxhetore përcaktohen më saktë të gjitha projektet të cilat do të investohen në vitin e ardhshëm dhe komuna e Obiliqit këtë gjë ka bërë me sukses, janë të fokusuar me buxhetet pothuajse në të gjitha sferat që kanë impakt tek mirëqenia e qytetarëve. Ndarjet buxhetore duke përfshirë sa më shumë kategori vlerësohen të rëndësishme për të përmbushur nevojat e tyre për realizimin e projekteve të ndryshme.